Tani do të gjeni një skemë tjetër, do lypni reflektorin, do reflektor. A bëjmë një beat bosh a? As beat s'di të bëj. Unë jam i bindur që tekstet ja ka shkruar doktor Flori. Ai dihet apo dhe në mjaft. Se aty pastaj të them unë histori sot këtu Florim, vetëm këtu mrena do dalim prapë gjono, do dalim. Ej, Mogli, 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 Mogli. Ej, hajde te Lugino, te Lugino. Po ti Mira, pjesë sa e që Luginës. informacion- Tu të s'ka Priti gjungës jam. Do lumë me ty, do mundohet të afrohet, të afrohet. Do të afrohet të gjitha. Mua Kjo vetëm fillimi për mua. Që ditën e parë pasi më bëri atë provokimin, e pa çfarë përgjigje i dhash, ka dashur të më bëj shok. Po unë kur më pret me këmbë të para plako. Shef, ai shef, a Pse vlerësova atë unë? A mund të përdorësh? Po jo, e shef që s'përdorësh, tak vlen kështu stand by, trishe mos e kput. Ta mos e kput, një, po llastiku kputet valla. Mirë me vjerën, mirë me burin, llafi mirë e zbut dhe Mirë me llastikun, mirë me lekun. po. Mere lojën urtë e but, trishe perin, po mos e këput. Shiko, leku dhe llastiku rinë bashkë. Po vlerën e ka leku, jo llastiku. Pa e këtë gjumën një vend, këtë ta po mur. Qa të vëlloj? Bashkë i ke. Po, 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 leku e marrë të llastiku. Po vlerë dhe llastiku s'vlerë as i çup çakis, as i Big Bubble që të lodhësh noflën. Ai, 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 ai. Ora, leku përderisa ka vlerën edhe harxhohet. Si mbetet llastiku? Disi kë llastiku. Lekët e di ku i ka harxhuar, a? Llastiku.